Ai dhe grupi ti na sollën mega hite. Nuk ka se si mos t'ju kujtohen këngët Ahmedet, 200 dit, Biondina e të tjerë. E kam fjallën për Ferki Shalën, apo thënë ndryshe grupin TNT, i cili vitet e fundit, jeta e ti mori një kahje krejtësisht tjetër. Cilat janë arsyet pse ai e la muzikën? Çfarë është duke bërë për momentin? Dhe me çka merret ai tani? E kuptojmë bashkë në material të përgatitur Enkas për të, nga Florian Halile. Kishte kohën e tij të artë në botën e muzikës shqiptare e asaj boshnjake. Vitet e 90-ta për të dhe grupin e tij TNT kishin mega hitet si 200 dit, Biondina, Ahmedet, E mallkoj a ditje time, Ska me shqipën ton e shumë këngët e tjera që përcollën gjeneratat të tëra. Të qenurit yll atëherë dallonte shumë nga kjo kohë. Këngët hite ishin të pavdekshme, e reputacioni prej ylli ishte vërtet i tillë, dhe jo diçka që tret e shpejt. Por gjitha këto mbeten vetëm kujtime që i përkisni një epoke të caktuar e me të mbeti dhe grupit TNT që u shpërnda në fillim vitet e 2000-ta dhe humbi solistin Ferki Shala. Solisti i bendit la muzikën dhe stilin e jetës që dikur bënte për një tjetër drejtem. Vendosa që sebepi shëndetit cilin shumë e kum shkatru sebepi jetës që shë kum pas, të pushoj pak për alkoholit. Edhe gjeta vetën ashtu që aso edhe po thom pe këtej qatë fjohanin rrasisht s'ka, une me nerva, me kërkojsh adin diçka bilja, adin hajde qka të bëj, vetëm adin të haroj kohën kur duhet me dalje dhe me nejt, me për kafe dhe me për me hane. Vendosa që të pregatis një album, bashkë albumi i fundit, edhe lezojsh atë për islam dishka. Ashtu që janisa dhe pak të shpia, më falim shëftas. Ashtu që ashtu të deportova në islam. Edhe në qatë kohë, kur bëshë muzikë, me vetë dikush, Ferki shka jo, mi këmë thonë, unë jo musliman. Për musliman, me sojza normal, sojtë se musliman pa namaz nuk i egzista. Ka pasur raste kur është gjykuar për atë që ishte dikur, për atë që bën tani. Por për të rëndësishmë është të ndihet rehat e kohës t'ja lë të bëj të vetën. Prej tipit me flokë të gjata, vath e veshje që i përkisnin trendeve të asaj kohe u transformua komplet në një tjetër njeri. Jeta e tij ndryshoi në të gjitha aspektet. Ky do të keqen edhe një shok për familjen e Shalës. Për familjen nime ajo ishte një farë bum, një farë dhe një herë vajza ime më bëni babi nëse ja kinis më fale, ja kinis për veti. Se une e gjitha pak nuk di, erdha bashkë po ndokët mas një gjumajt parë që këm basë që këm falë në gjami, edhe kur erdha, televizion ishte pak ma shumë me zo. Edhe kur e nolja, une pak ashtu me një vepër agresiv, jo bashkë edhe, se nuk pritet për një muslimani, sincer, ashtu me vepru. Po, nuk është që dija, jo, se atje ku kam qenë edhe me një herë kur shkona, edhe u pritke se imani punoj këtë une. TNT ishte një nga bendet më të vjetra të rockut shqiptar, që ndërlidhën bukur me ritmat e muzikës shqipe duke sjellur në formën më të mirë të qëndisur për publikun shumë etnikësh që asaj kohe po jetonte në Kosovë. Ferkiu tashmë ishte i pandashëm antar të bendit me të cilët po kalonte vitet më të rëndësishme të jetës së tij. E pasi që ai vendos të lë muzikën, punën në radio e televizionin e Kosovës, e t'i kthehet 100% islamit duke pranuar si rrugën më të drejtë një njeriu, nuk do të ketë qenë lehtë ndoshta për ata njerëz që e njohën nga afër e dinin si ishte, e tani si po bëhej. Nga studio nuk u largua, mikrofoni përsëri ishte pjesë e tij, por tani në një formë ndryshe do të sillte edhe dy albume. Dy albume që kishin të njëjtin vrull të shitjes, por jo me këngë, apo tekste dashurie e rakije. Kam dy albume, është njënën e Gjuhë Shqipe, në 2007-2008 albumi për, tani e bënë edhe një para 3 vjetë Gjuhë Boshnjake për
tregun e Bosnës, Sanxhakut edhe Turqisë. Bilja dhe Shqipërisë, ka njerëz që shojnë kërkishalën. Turin farfjarë ka përdorin. Ajo e tregun kulturën e vetë, kur gjo. Une nuk dija kuptojnë ata që a e dojnë ata ma shumë ferkina ferkijave të vetë. Si të qoftë, a e merë mali për atë kohë që dikur kështë, apo thjeshtë mbeti vetëm një kaluar që sot s'dëshiron as ta kujtoj? Me qëtë bend këmë pas, i përmende me Bjondina, me Medeta, me 200 dita, me s'ka me Shqipën tënë. Ajo ka qenë një epohë cila e ka bot vetën, nuk vjen marë, s'këmë pas kur nëj tekst banale apo diqka, ama për malu, as nuk di, shpesh rrimin e për lokali, unë s'pomej, më zonë, a bon ti me nëllë që tash muzikën se erë dhe unë e këtu me nëllë, jo. Nuk di edhe nuk reagoj, a ka muzikë apo nuk ka muzikë lokal. Edhe që, jo, s'kom qka ljupi unë në qasi lokale, egzistoj lokalit ku muj me nëllë, ku nuk ka, asë i sene. Tashmë rruga prej muslimanit të devotshëm i ndyshoi jetën atij dhe të afërmve të tij, derisa e shesi rrugën më të drejtë këtë që po e bën. Patjetër se duhet respektuar vendimin që ka marrë. Sot Ferkishala ka tjetër profesion. Të ardhurat e tij më sikon nga netët me muzikë live, por kombinon disa materie për të prodhuar ilaçe. Shpesh pison edhe shumë edhe me nuk di 5 euro e kaloj ditën. Atë çfarë me knatësi. E natë vakt, edhe me 200 e 300, me ndojshë që është nësijë të një dirë ke gjithë me do probleme me dhe shka. Ashtë jam rahat. Qëtash e gjitha vetën, një njëse pak me do mjaltë me punu. Kur ke pytje mjaltë, u lidhëm edhe me do ilaqe, nuk dyja mi të regua jo, ata që s'kanë thmi, apo për imunitet, familjarisht, para 3-4 vjetë e hapëm edhe një qirë dhe para vitetit e kena shqitë qëtë biznes edhe vazhdu me një dyqanë. Se vetëm unë e shoqja, vajzët u martuën. Da shurin për pejgamberin, Allahu lartë e ka vlerësu. Rehatin që ka sot e vërej në syteti, respektin që hëndë gëzon e pam nga njerëzit për rrëth ti. Ferkishala vazhdon të jetoj në Mitrovicë së bashku me familjen e biznesit të tij. I madhrishëm je Zoti im, vetëm ty dëbëjmë.